O, mirëmbroma më Klod. Mirëmbroma i nderum. A je mirë, a si je? Mirë, faleminderit, pa kalojmë. E, jam qëtu në emision, jam live bashkë me Haxhi Raman Lojqin, Mulla Xhevat Kryeziun, Bacën Mark edhe Lolen, Ismet Krasniqin e po kena qef mu, mu pajtu bashkë, po vjen sa ura pi, pi Komoronit, burse po, po menojnë njerëz që në rrugë për i me edhe. Mos i paske thirrë që ta burra, burra, maj kokën, për 10 minuta të kishtë. Hajde mirë. Hajde Po për ta njesh atë mirën. Po, unë i respektoj këta burra të maj, e për 10 minuta të kishtë. Qofshi Hajde, nderum. hajde, nera të rrugë, Qofshi hajde nderum. të vish ti na, na po bojmë muhabet, hajde. Hajde, faleminderit. Po, më thotë, po, më thotë, më thotë, në Turqi. Hajde për ajko. Hajde shumë. Erdhë, Hajde, bre. e ja, për që mira. A do një Po, mu bro. bo paqe? Po, Shtrim dore mos me pas as të kom... as matura, as E ku janë motorët? Ja, s'ka mo. Ja, s'ka. Qyre, Po, pa zaman? kur të vjen puna të pajtimi, Aha. kur nuk përmenet fillimi që shka ndodhe, shka bëhet, ato janë përfundu. Ka ardhë vendimi të poqë. Mirë se erdhe. Mira se Mirë ja. mbroma. Shpejt ke orë lloje. E të do na më qumë. Ja, ja, mos e çoni. Jo, E, mos e çoni. Mos qysh vëllai bra të festës. A po ju fol? Mos më rrugë. Mirë se ke ardhë. Të rritë mjera. Djali. U po si mark. Po urno, mirë se erdhe. Ërnosh, qështu du të më konë shqiptarët, Mjeki një. edhe qështu du të me dash njëri tjetrin. Faleminderit Jam i shumë. vendos pol po jo jo dy Trujt sene Zoti. tjere. Si e mos jam. Jemi. Ma Mos e bo, qa. jo, se e kom pas një defekt. Se Leon ai mi si. A po fol shumë. A mu jerdhe? Haj. Boll me zor po. Vallahi s'pa di se. Ja, jep ja dorën. Jep ja dorën. Ja, E, Ja, dani se kanë më na pajtu ka më. me tjetër. Jep ja dorën. ja, valla. E po çish më kërë me kur po Hajde. bajram mos ta Mos do do vesh. pak lëm foli mu. Ha, hajde. Hajde. Fol ta zgote, po ta zgote hoti që në burra se më karanu fort. Po të kallzoj, por ma ka marr motorin, motori për mua që shka se jetoj, e maj familjen edhe kur. Ani sonde kena më ja kthy, ani dhe se ja kthej. Po thoni jo, unë ja zgoti dorën edhe pse e, Ja kemi pajtu këtu, s'ka rënd durës, po apo a na ke prunë ai me shabura nesër. E, është Kurban Bajrami, unë Kurban Bajrami, unë bë- ja bi king gjitha. Të rritë mjera për kurbanin. Kurbanin ja bi qysh. Faleminderit, Ernosh. Hajde për ajko. Ërnosh, Ul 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 shti. faleminderit. Hajde mirë se të bje Zoti. Unë të shku rritë. me pru. Shko dhe shko Sa bele. orën e bi. Po shko lo. Sa hora bi për orën. Hajde, A, ul shti. faleminderit shumë, bre, Ërnosh. Hajde, bina, Hajde, bina, bina me kurbanin. Ja, ja, hiç. Vallai, u ka zu burr tha, më i vi kurbanin. E rritë mjera. Haxhi Ramat ka befasua. Kjo është edhe një send cila po kallzon që na kem traditë. E Por vërtet. kur e kishe e qit në peshore, a je muar fajin se e, pruni, e preu kurbanin. Do më thonë ai ku ka fajtori unë. Bravo, do të Ja, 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 më zret. Ja, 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 ja. Për shta janë dy par ples. Se? Kur plesnia s'dohet me një par. Dy par ples. Që që do me pru gjalla. Tu une, Që e pruni kurbanin? Që do po më re. o, tha zotë, bire, bire, me në shëjët se të koment. Interesant. Se festën më të madhe në jetë. Arnosh, Bajrami. Hajde, o, hajde, në haru koft, gjithëve, popullit shqiptar, e shola për çdo vjet, O, do më na, do më na prijë svjera. e kini, e kini obligim me pre dhe me hongër bashkë. Ky smet edhe me kënaqësi. Të rritë mjera. Çu shko pru? E për e Po dikush tjetër, Ja, Thënë, thënë fitimin. ja, e tash, ja, ja, më se mund, masane, Masane, ja. masane. Ky, qëre, ma modho fjala se puna. Largoj, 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 Kur largoj. tepet fjala, Largohet se do Largo, largo se po ta bëj. Sjeli, Çu, sjeli, çu, sjeli. çu, çu. hajtë më shkote. Fitim në xhepën e madhe, fitim. Ja, më bu, më se Fitim. Mos më na e prevlo. Ja, për më se mund, më se mund, për më se prej, për Unë e keni këtu. Hajde u kry. Ploti këtu i qenë pruçu, e. Kryetari i zu. Unë kishte vizat. Prandaj tash këtu. A pe mërë sa të ulu? E, e vjen që tu nga s'po. Da unë e këshien. Jo, Ja, unë, ose dil që atje nga gatë lalës, mes lalës, burr. Da, lasin atë Vallai, burr. Ka dalë lodhë. qëre, ja, ja, E, qiko. edhe një, edhe një kem pa rregullu. Haloju dy, morë ngrykshini. Jo, bro. E, unë nuk e kërkoj se plesh ku shkujnë me nërës. I qesin ata ma hongër me pi, thot, pa ma folë, që to që e morë, unë se preki këto. A unë qështu mura? Kjo është Shumë e drejtë, që të pja bojmë. Edhe qështu më. Apo unë Pa u se po folë, dojmë me na pa pajtu. u morë një kjo dy, Tash tu. Unë nuk ka të bëj, burr. Hajde. E herë ju pa hapur. Unë nuk ka të bëj, burr. Unë nuk ka të bëj. a ti tham dy Po nëse fjalë. ç'të po ka më. Se dy fjalë po ti tham pa u morë një. Hajde do fjalë, dojnë më na i thonë qëta po. Që s'ka për thonë. Populli shqiptar, lumi ai lumi, se e ka mendimin e paqë. Se nuk ka njeri n'botë që len, rritet, plaket, pa bo naj gabim. S'ka. Kërkun s'ka. Po? Mirë, po, kjo, e juja, më të ka dhu një herë një mas pari, si shqiptar të vërtet. Dashtun për gjakin tonë, pa dallim shka jeni nërmjet veti. Je të ka dhu nërën si edhe në pas gabu, do m'ja falë. Edhe, ani t'i falë vines, rënosh, pa ta hatri bura bon të në senet. Edhe ti, qaj si e ban që to, o ma burë se na. Ah, bravo. Qështu o? Me thonë, kë, kë të ma folë. Edhe e pranoj gabimi se kur boni po të me prej. Ja, këtu, këtu s'pajtojmë. Pse? A ja, ja, unë e kom atë, unë e kom atë kanunin tem, ligjin tem e kom unë. Ky në në rejnë e tonë dhe... Ky na ka respektu, na ka nderu, a, ky gabim s'ka. Ky o të bo faljen, se nuk o, qysh hem të bo faljen, hem ka gabim, ja. E që shkojnë ato procedurat sonte, hajde t'i bojnë atë që shkojnë Që që shkojnë, hajde. Unë po të kallzoj që shkojnë tu, se ky ka vyt me ardhë me dikon që ka ka ardhë në ena, me një njeri, tjetër kush. Po ka ardhë me fitimi, po shkoj me prej E po, i vonë po tham që shkoj, se kur ta paraqitish këtu, me ditë si që ata njerëz, i pas kanë ditë renën, pas kanë ditë rregullat, pas kanë ditë qysh ndeshen, pas kanë ditë ato shka bëhet, edhe ai vetë i dyti, ky, ky të thonë, o burë, më së më Ky pak do të me bo lesje në fillim, a i të kuptu? Po, Se s'do marrës bëhet qështu. Po, këta janë marrë vesh me ranë plak, Po. edhe kjo, kjo procedura me hershme andalë. Këta janë marrë vesh me ranë plak, na jem pleq edhe E ke Që shkojnë pru ato vendimin që i mund reshten me Ja, veti. dojmë tash para, Jo, dy, para mu qu. ne tonëve Po. në shenjë të respektit të festës së madhe të Kurban Bajramit, E që vërtet. është festë e sakrificës, Sa e ashtu. flijimit, festë e bashkimit të unitetit, edhe Maklauti për hir të Zotit e për hir të kombit, don mu bashku me, me Sadri Emelin sonte, edhe na ka nderu, edhe ka dëshmu se në këtë tubim më ka qenë edhe një kurban që e, e simbolizon sakrificën, e, unitetin, bashkimin, dhe ne e falenderojmë për gatishmërinë, për burrnin, për nderën që ka gjetë kohë sonte, edhe më na gëzu neve edhe u publikun se sot po e shtrin dorën e pajtimit bashkë me, me Sadri Emerin edhe misionet tona ta kenë mesazhin se ne duhet të pajtohemi, ne duhet të tuhemi si në sofrën e përbashkët. Kjo sofrë ka simbolikën e bashkimit të unitetit të afrimit, edhe na nderova edhe këtë sofrë, edhe këtë e, e, Këtë muhabet. edhe këtë muhabet, të rrinere qofshin nderum e respekt. Rroshin burra si jo. Ne ftojmë Faleminderit. pa hup kohë që ti më çu me zgat dorën e Ja, Jeni çati. unë kisha pas një propozim pas ama. Hajde. Hacı Ramoni thash mos pëdënon ai sa këto para se. O, më Se ja ka zano O, pëdënu. o, më ka mund atë orë më dënua. Jo, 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 ka dalë.